Mother as you is. Mr. Gower. Pretty much, but my guest for what me yet, sir. Nakek sur, nakek nero. Se. Mother, I ought to you that press your nose and the tree. Era por që I vjen në njeri I gjokut vetë. E, jo që o gëzu Gjylla, po jo më gëzu edhe one, si burri Gjyllas, se unë jëmë sheqa, jëmë burri mutrës dhe une. Mirë se ke orë. Sitë, falëndes për këtë fjallë një radije. Gjyllë, hajgore, mama një, kamira në shëftë. Qyrja për e pëtyre në këti! Qa po mam shanë mëre, qyrja për tyre, në një burri gjyllë, sënë, më të pasha po pojtë kipësë! Nëjse, më falë se kështë kë ke burë shumë serias, unë jëmë su me këtë motën të më kjo budalë I qështë. Unë jëmë këmëria, motra gjyllës. Po më jënë në këmëria. Gjerë mirë shumë. Dhe mua. A ki kalë zu më ishe që s'ja kina bona kërë I nga konë nga treja. Sa kam vi kalë zu sheqës, sheqës e adi kërë nga konë të vëgla, këna punu ju, këna një mu babes dhe në onës, këna mësu të shkullo. A një tre që a ke punu, që a je konë e vime. E fejnë mëjë, e fejnë Ti e kumërije je në Gjermani, so e dija? Jo, me qëpash Gjermani, jo, në Zvicër, në Zvicër jam. A, vë pas në mojë në shke, Zvicër. Ja, jo, më stanim, po, atje në Zvicër, e I kam 4 fëmi, bunën e kam Zvicëran. Nese, nese, ta shë dojnë pension, po, shëto. Pension, ha? Po. Kënë validor, pas ka posë dhe I fatë këtësia. Jo, më 7-2 vjetë I ka bolë. Ma shë, ba, bëj kërë, bravo. Mirë shumë e te, që shumë? Une, 39. Po, po mëne I mirë për qëni, se a I Zvicëran e të shqiptore. O, shqiqë, dashnia nuk pot vetë ke sovjetiki, pëse atë ka vetë ty, a? Jo, jo. Jo. Zvicëra? Zvicëra mirë, po. Po, po, atje që a I kena kushtet e mira. I burri e ma, I ka pos një 4 restorane. Krejt I ka shqit, tash veqërina, shetitëm, dikura, din qka? Thash, au fitësin. Au fitësin, se du me shku. Të një motër e jemi, ja se më ka marë, më në më në më Po nevoj me kajtë, kumërija se të kjo ditë për më gëzurë. Po, të me më gëzurë, dhe hajë. Je orë të bjatë, e të shbo të avokën që edhe në shku më dhe në Gjermani. Po, të zëndër, të zëndër, të zëndër, të zëndër. E kam zu Gjermanishtën e... Që për një me gjylla? A I të rikë edhe që është mujtë e kemë buë këngëtore atje. Se, që është ta, I të një barahtë. Muj paka, pikala. A kjo Gjermanisht ja moqme se I ka hime të mele ka pësumë. Ja, se kuptaj. A kjo të adredh gunë që të gjutin dhe të liglat. Për që na për të bregatitit dhe shep se jemë të gjatë u dhësja. A, mi ba. Te kumërijeve, po qone edhe unë e rriti me motër, edhe unë e qmallon e I kemi që me pojlë, edhe unë me të punë. Ani, ani, shqipë. Një ju si në shpi. Shumë bon dhe një. Falim dhe, qa? Gjynë të dosh, dhe qatë alëzëm edhe me morën e isa. Falim dhe, qështë. Vëtër? Që e kom pregatit. Drekën, unë se kom pregatit se shesha se me bosan, që nëmi që kom dur të reja. Kërë që farë buke më të rejnë. Se në Zvicëra? Kërej, për të duke kje, që farë salate, e dhe zhëtike. Unë se kom di që këtë ka, se atje kjena. Shë, s'ka më të rejnë, a kejti kjena, këtë se të... Që, bia. Bia, e, gjyve. Me dashëri. A, gjyve. Ka marë mëme. Mija jene bukës. Thank you.
di se nuk jem sjell mas mirë në botë me ty. E di sakt. Po, të mra me ne në këtë birut s'ko me nuk shumë. Edhe besom që më bëbë ishmanë për kreta cilët kese që akum bënda ideje. Se nuk e ke mëritu. E pranoj gabimin të. Veç për përshpejtje me më kuptu edhe me më falë. Zdi e roqë ka me të thonë. Edhe nëse nuk më falë, unë e prapë të kuptaj. Veç lemë se përdu me dashtë, qështë këmë dashtë gjithmonë. Prapë të kërkoj falje, për kur në aparatje. Dhe të the. Nuk e ko meritune që shto mosilti me mu. E ti, ki drejt. Fal. Fal. Me të falë sa dush. Ku me dito në te a kime ndryshu pe këtu i ta jo? Se vdija una një herë foli. Po, ra e di. Kur thu po, pa. Jo, ja, jetë ja e di. Pra më taj. Ta ja besëm, që komplet kom dëshu. Ki mu bindë. Stiro, do të kome me nu. Merë ko sa të dush, sa të nevojit e ty, deri sa të bindësh, sa dhe ashtu s'kom ku e vraj vetëm për i këtu i të mejkë. Sus? Lëndit, so për më bëhë qefi që po të shohë. Faleminderit. A dim pëse të konë thirë, sus? S'ka rëndësi pëse. Ka rëndësi që po të shohë. Në faktë ka rëndësi për mu. Do isha me të kërku falje për sjellit e fundit që... Beson, dashurin që e kam për ty, nuk i kom vrejt sjellit. Krejt falje ki. Mësus, ka dalje tash se... Mësë më gëtë? Më falë. Më falë. Lëndit. Jesi një lullë që nuk vyshket. Jesi një këngë bukur që nuk kryhet. Jesi mollë e embël që nuk mynket. Jesi një pucër që nuk shtryllet. Lëndit, jesi buka që në langë në gjyët. Jo, jo. Më falë, sigurisht emocionet. Thank you.
Po, sot që që zotit, jam shumë e lumë të me burin të amë. Unë e du burin, ajo më dalmur. Ajo më kuptanën e kuptoj. Po, nëjse unë e gjyllë zdi këtës kësha mujtë, që shqirë. Në është e mësu, adin atje në Zvicër, atje tjetër mentalitet është, apo kuptanën zdi këtë në kësu fleshtë bre. Që unë e s'kesha mujtë mjetë në Zvicër, interesanta, se të që shumë duke njerëzit si robota. Plus, unë e mësë me pos burë në shqiptarë, s'kesha mujtë. Po, gjyllë ti balëzuja, vlaje? Shumë ju me zuja, se të që është burë në bërë muni mirë. E që në e pëshin shpine, kam qenë në në postërë. Ne, që së më kishku me një që më artosh, va. A po të kujtu të mëri me Bajromin, të që më batë e shku, lojt, ljope, e hati. He, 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 ka dalë se më s'pat një sheqa, ta shë jam e martu me, që ka pëtë më thonë me këtë fjallëte? Ju, më i kur gjosë kërshë të thonë, po ti qyfë që ti konë me e keqë, oj qyfë. Mu keqë simpatia të tu, mu më ka ndosht ma shumë. Tash. Hello! Mirë dita, të ta gjyli, jem a i qartë në botë. Nga, më shumë mirë që të pashë, po më duhet me folë një shka urgent me ty. Mas pari, përshëndet e kumërien. Po e përshëndet au njëri. U dhikë, kjo është mota jemi. Mota jote. Po me mota jemi, është kërë. No way. Shka shanca? Po, me dhe mota jemi. Më zbëna i gare? Po. O, është i qari për përnjani. Oh, mother flow, ej. Tongu njëm dike. Wow, sa e qartë. Edhe motër e ki qartë. Ta, zemë. Kjo shok jemë cingit, prezentoj. Cingit me cfek qartë. Mashallah, si drita këka. Bas pari, po më vjenë shumë mirë që dikush i familjes e të zyri ka arë në këtë shpikë në gratë. Ama kjo ka faj që s'ka të rëgu kur. Kjo e kanë me ti që s'ku në pa në kur? O lek, që se më të ndemë se ke pa në kur. Jo, një më konë Zvicër që një 20 vjetë. Në Zvicëra? Të veni me arirë matë pasër në bota? Apo më adaptanë? Hej, o cikë, as po të pëlqenë më katuni e pësa? Pa joj, ti ta gjulli po më pëlqenë katuni, pa po du me po mua për. Po jo, me lije gjallin e të graqët, bashkë e paske motrën kull. Nga, ti ta gjulli, si s'pëkam shumë ko, më ka thirë për të docendi, ta ka bo kongë një dytë, edhe tipi po dhe me bisedu të shakë një. Thire. Qakimëre? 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 Ami. Në kërëj, mami, muta. Të ta gjyri rruje zonën se të dynë. A, shuni me mësfak. Dili lulli pak me top. Dili lulli pak se në po plasë me motrë në temë. A, ma pove qaj producent po të kërkan edhe ta ka bo kongën e dytë. Merove është i me tosë ma teshi. Le, ka të dole me shpak dhe jashtë. A, një qemi shpak. Lem të foli pak me motrë në dole. A, je mirë? Kështë më kajnë në atje? Lek! Gëmë. O, ma teshi, Shë vë që dorë qurë se për më thënë. Qa ki? Urgent, mi thonë ati profesorit a producentit me fshi kongën urgent. A më rëvesh? Edhe publimët e kongës është shumë i mirë, shumë i jetësht. A më dhuj fshi e. Shumë letë mërë e ti për bënë me goj. E liki që me bo liki? Liki me dek? Ka dojnë e maspar i burit tënë, halos ju ka këthy me morja. Që të sou? Mere vete me të mirë. Mërë në shiqë që që ka këti memoria, për mere veshti. A di që i po të shumë problem kjo punë. Thuj, fshije, minjen. Oh my god, a di mërë që më kje për stres? Edhe mas pari ti me vedëshirë, a ta ka kajtu me bakongër, po, vete kje nënshkru, a i producenti nuk han bari. A i njesër mu ba nërvës, që të njëqë edhe shka, ta raskepen. A në shka tani, shka? A në rështash përshkoj pi kalëzi shiqës, ku shumë ka shti mu me bakongër. Mas pari që të sau, që ta është pëthjeri? A je okej? Që ta është pëthjeri? Që është të pra? Qa mi thonë, sinonit mëre? A ka thirë sinonit, ja? Normal që ka thirë. Edhe qaj zati? Tha, aje gruja a gjësta da shumë qurë, da shumë këngtare e po. Kur njëri s'ke më bo. Qëto rëzat e barda shumë t'mira.
Po, falim të jetë në Zvicër i kom qenë. Ja, normal që në Zvicër atje ka shumë senet mire. Po, atje shumë. Ty shumë të kish pëlqy, bala, se është adim të ti pas te, ti që isha atje shumë mire. Unë kam qef shumë e shku atje, po menaj kam qef edhe me vizitu vene dhe kam thonë që është vene shumë. Se është interesant shumë atje me vizitu si të rest, se Zvicëra i ka që kullodhe atje mire. Po, qaj tu që kom dhe. Këti shumë i kisë të që. Ako, ca hatin e hët, apo? Po, ka që me ta. Të ta gjyri në ndërprejt e mua betin. Hajtë shpeluj me likin jashtë, hajtë. Shpejt me likin likin, që? Hajtë, dhe shumë së zhëtë e rrët. Unë po dalë me lukë. Jashtë, bre? Hajtë, hajtë. Qashtë, të lukë një krasë, në zmanë në ishe. Hajtë, hajtë. Jashtë. Hajtë. Jashtë, bre? Si jam. E, më të? Kështë kë? Ku shumë i mirë këka. Vota, kjo shumë i ri. I ri me dikë, shpër për dalitë, që ka dertë maj. Kjo shumë i likë. Cilit lek. Likë është një pishesës. E qaj kësë ka të vili, ku shke? Po qaj e likë. Cilit lek tash. Mare, ori një me budalisë, pa ti ka fjallë ma budalisë. Likë është një pishesës. A një hajtë më s'ma pështi lavë tash kështo. Hala, për të më takë që ti gjonë. Po, kështër ma. Gjere. Edhe nga motër, du me marë një banisë. U, sa. Ama normal, mobilimin du me bote këta palma, se ata ma bojnë kështu mirë, si në Zvicër. Pa, ta me po palma e ka shumë mobilë, dhe mira dhe se dhja i ka. Dhe se dhja i ka, o po të tjetë, mira i ka. Kvalitet. E për këse, e për floka bre, kalëzëm ku me shku një marë. Oh, nesër të qajtë e temaj. Po, a. Ata që në kanë të mirë, dhe këtë senat ata të kryna, një të. Po, a. A je gatshme me kalëzu këtë senat që ka i kime anë në shpirë? E gatshme, motër. Dhe që të dalin këtë senat? Këtama. Aj, se ty, asë dhejtë, s'ka me të lëmë, motëra. Prit, për mu, për ty, për fatin tonë. Qa ki i për me miqen, fufuf, qa për shmanë? Ti, ba, që sheq. Qka liki s'pum danë. Në edhe miqë. Se, kaj her, shto e kota është një dokën sa me me miqë. Dokën. Jo, ba, që sheq nuk dokën, nuk është dash një ashtë. Kur e dan, e dan. E unë pe një që liki së pëm dan. Qërë e miqë, ma që pëllat miqë aty, pa gjithë e me që unë këtë ashtë një, penije, s'penije, qërë unë s'pët fulli që unë aty jëmë fare ekspirë të ashtë një, s'po, asë me anë s'pët unë më t'japë, se, pa pët fulli që ka kom su vetë për t'ashtë një, Gjithë shka në dokshin, miqë. Dashni, dokën e s'dokën. Koni fënë maqie që sanë tjera nuk e kanë. Shumë zora miqë, më thonë. Mire, kiva, la, gjësheq. Edhe unë pëngut në pak, shtë ka njërë. E, një me a gjësheq, që
sa jeti me ti të ngjyli kështu bashk, ha? Qështu ka zgat lidhja që ka që gjatë, a se një bo korbajata, për shemull, me të bo nervaz najherë, me pas nevoj vetë me najtë najherë, ha? E pa shamil, se sa jo me të të ngjyli. A, me të të ngjyli, pa shamil, njëm që njëtë bashkë. Ma shumë se njëtë. Po... A të buhet bajat. Po qëre për miqë, tash një nuk o veç fjallë. Tash një shumë, ma shumë se fjalla. Edhe... Tash një kur, më spërit. Që... Ato që jetën ti... Me konë, në i pritë shumë e je jotja. Që është dënë ti me vizat tonë me maru, se mua jo nuk e dashni. Tani ajo diqka tjetër. E, dashnia me miqin është rrugë e gjatë. Dashnia, shpesh, din me konë, dhimët, shpesh din me konë. Rënqia dhje, shpesh din me konë ullurim, shpesh din me konë bërdim, shpesh din me konë lëtë. Përse ta miqë dashni o dhurot, pasha miqën. Dashni ja në bjenë, dashni ja miqë fërym, dashni ja miqë jetë. Se që to emocionë e neve në këllëzoj që në jemë gjallë. Zotë jo miqë dashni. Apo merë vesh. E ma shumë se krejtë. Dashni ja është respekt me miqën. Për që ata më nëshme ku në gatë me t'i konë, e mërë në gatë me t'i konë, e mi atëru më këjtë senet, edhe senet e këshia me t'pëlqy, edhe senet e këshia të dikujna me t'mungu, kështë e ki. E veç pak, a gjishe që është respekti më të shtu i bërtite të zhyllje dhe ajo prapë nuk t'i dhnohët. E ta, u kështë ljush. Po da? Qërë e miqë, vëtë një që dashnia. Dashnia është miqë. Veç, ajo, edhe unë e dim që është ajo bërtim. E krejta ta prej jashtit që e këshyrin. Mundet më ju duk dhënë shëmë, mundet më ju duk palidhje. Po ajo është një kanal veç me shmeje edhe gjyllës që është i rujton aty së njën. Asë cia miq, asë kërkur. Këto dhe po ata hajgare, po përdu me thonë që së ne kuptojnë tjertë kanalin mes dy njëzve, kur kanë dashni. Jo, po, mire ki tja sheq, ashtu garantë është, së du botran mu ndaj që sheq. Ta mu po martohen, po ndahen. Bilajni shëk jemi ma boni, ty së munësh me unda pa u martu. Po që ashtu, miq, po jo, adem se po martohen, miq, jo të rritë. Po martohëni për me mujtë më do. Edhe po e hargjoni dashni në rrugëve, së pëllen një koqo për shpe. Po jo për e mitë se më lohe kur të danë t'i kanë. Sërë është mitë më do. Dashni nja. Shumë sërë ndodhë, mitë. Po kur të ndodhë. Është ma shumë se qëtë shka o mitë. A ty do me s'ka. Mundet me të dhimët, e me për ti të krejt, po mu do, shumë sara miqë. Aha, më kështë i lohën me fërë për shumë miqë. Hajt, hajt miqë, se bëhet miqë. Bëjtë, qëka jë ty menu, për shumë miqë? Qëka jë ty menu? Jo, jo, po mirë, mirë, jo mone, veç kështu me nëmbe qa me hongër, se jo me një farë dijetë, diqka e zëdesha qa me hongër për drejtështë. Qo, mëra telefon mëre më dha flau, unë plasa, edhe unë qëfar magari jam të umarë me spote, me kangë, me një fshatare, me të të nxyllën të umarë, me probleme. Qa po hinë lugave pa lidhje. Rri ratë, që mërë e telefon, a një s'ka qasje. Kuna mërë i pithu s'ka qasje, mërë i mërë i mërë.
O, zë qaj bëjën e vetë, si a bën kërkush. Alo? Ej, të njëre që a bëne? Qështë kam? Që bëna e smirë? Ti apo lodhash? Apo ka punë? Po, stres, po. Jo, be mirë. Po, dhe unë e dashta me thirë për qitë punë. Jo, s'ko maru. Dhe qëmë, du të me të hepin lajmë të keqë. Kangën që kena bo, dhe më hanë, me të të nxhvili spotin edhe me sevdin, du të me fshi urgent. Jo, jo, ka dalë, më së nëzë vish pak, a bën vish pak të, më falë, a bën vish pak të kry, vish një sekund, a bën unë me folë. Dhe qëmë, është bërë një farkë shumë e madhe, edhe du të urgent me fshi atë kangë, sincerisht për thëmë, zë unë e vetë këm probleme. Po mësë, qëfar gjyqje më ne? Ej, ka dalë, jo, as të gjyqje, as të përmbaruzi, po s'ki nevoj. A më së nëzë vish pak, ka dalë, o njeri, e di që ka investime, po edhe unë nuk këm faj. Jo. Jo. Po, a një ka në regull? Jo. O, madaflau qikën. Jo, jo. A një në regull, pra, okej. Po s'kom shok. Ani e bëj, në regull. Okej, ani, veç qëtëso, qëllë pra. Okej, qa. Para më më qam ta. Tha, nëse ti ta nuk e bën, qa të mune, tha, unë e kome qita në ty në gjysh, edhe të të nxhyli, tha, edhe të pret burgi. Hej, kanë likin, likin underground. Madaflau. Anosh. Budal. Para me në e vetën, Anosh, në Zvicër, me një farë vikendice kështu me gjakuzi që është ujë nxehtë ashtu. Thërëthun prej malev, na dy në gjakuzi të pi bira, të ngu muzik të qëllit, na nësh krejtë e thy. Bravo, shumë nice ideja. Bravo, ma theva. Para më në të vetën nobilis, të ato dy shingat, ishtri me një qebe, të hangë një pull të rjeptë ashtu me në shaft hole, edhe të i pinja dy bira të lotat në zeta, që i të folë, edhe të e sitat ari në obiliqit. Ti, ku i kimet? As ke të më dëgjua? Më falë të në nërë së së dita, për një me nuk më më suprek që shtu se po nina shumë kesht, është për një me. Do me donë, kitë ma e bitë të temë ka shu këtë, se pas ke dëgjua as një fjallë. Jo, pre në nërë shkom dëgju krejt, që ke folë krejt i kom një. Shumë e pas ke një, shumë, për shështë pas ke një ma e bitin. Kete pas ke një, që thash? Në nërsh ta... Qka? Okej, në nërsh qa thash? Hajt fal? Tha... Obileq... Po, edhe? Qynk, tha Motherflower... Bravo. Qëto... Shumë je smart edhe ketë më abetin më pasken të gjuhë. Bravo, respekt. A që kuj liki? Kur ti e ka nxarë që kuj liki ju ardhë, ma ngupi Prishtines edhe të ka nxirë ty pi farkav. Ti e din shumë mirë, mos më shti mu qelë. Në nërsh, i kam shti mu prek, në nërsh tash për një me më su bëqë shtu se seriosisht po prek, Dësh? Po. Nike, pas të pra që shtu më falë tash, nuk më mas... Unë e me stres, ti asë një fjallë s'pa këtë gjuhë. Më falë dhe njëri, më falë. A të qysh? S'pa më interesan, o prisha. Në nësh, mas o prish me mua, në nërse e din që kush do në nësh, ma. Ashtu le, i qajo. O lek, o lek, o njëri, haj që që të qëtash po të ngoj, o lek, prede. No. O lek. No. Po prede. Ujlas, a përta me deka? Qu? Sërti. Allah i le, qëto ke flajt? Po, sërti, qëto... Qëto kom flajt? Me të prit tëre sa të vesh. Qësht je? A e lo? Mir, jam i las, mir, po... As gjete dhe në tjetër ajmët, po na i kosh? Po, që ko lidhe, sërti? Qësht që ko lidhe? Uj, sërti... Lej mu fjallë të halkut, lej. Kalëzëm, a ke menu? Qka ko menu? Qërë qa, për mu e ty? Qka për mu e ty? A ke arru që në tjen? Bani e snikit kur kem që the, lem e menu, për martes.
Ai gori e ka bëna. Jo, se ti. Kur ma serios nuk ju mëllë? Unë jëmë gru e martu me te den. I keq, i mirë, e rohën e këmbur. Fali, las dëna me një dhe. Se ti. E las, ma se bëma të modhe këtë punë. Oj, Pereni, një mama bile pak. E botër, a po të kujtuat kërën e akon të pak, në akon të lajnë shumë bashkë, a? A, dhe? Po, më i qështë të mëjtë. Kërën, që shumë kja jetë. Qërën, po stoma në kitë të re, që shpivjen e nga pasër ti, jeshtë akon, kaftore në kitë mushën me dru, po nëse natën e i kitë këtëft, e kitë edhe një jargan që të vezer. E, më i mutë, shë që të s'ki nevoj, më për jargan. U shenë ta, ha? A të përgjave. Mua, natën e mirë. Natën e mirë, mua. Haj, natën e mirë. Ufa. Gjyll. Po, mutë? Ma se më bëni këtë shumë shumë, se po du me flejtë. Hajde, Gjyll, hajde. A, te dhe Zvicra më keni bo për veti. A, ka mundësi më më tregu ma shumë për Zvicrë se s'po merë gjumi? Po, mëre, veç më shëllit atyre dhe t'kallëzaj qështë shka. Hajde, hajde më së totë.